për natë e para? Kjo natë e para e Dance with Me 6-të për dy gjëra do mbahet mend. Njëra është ne fituam natën e parë dhe e dyta. Komentet e juris? Shumë emocion. Shumë profesionalizëm. I keni kaluar gjitha për shpirtin e mia. Ai dëgjove gjendin çfarë tha për atë padijeshkën tënde? Ore kur u hodh ajo vajza, po si e kape si libër minon. Duhet kuptuar që Irisi është pjesë 45 kg. Gjendin nuk e di, domethënë që peshat që unë ngre në palestër kur bëj stërvitje kalojnë mbi 100. Oh, sa mirë, unë jam brënda, do më të po të zot! Sa kile do bëhem, thuaj? Unë jam gjithë, ma. Unë jam e 4 kile kanë firuar. Shdo vë do pësosh, do ndroj partner. Që së dhe? Ema... Ja! U bëra pishmanë që ta një që... E më kjo mund të shkoj e këtë hajë, më kjo të shkoj. Ja, jam e i miri. Me Mateo se të valje. Që tua Mateo se unë Mateo si këndoj? To kërce me valje. Jo, nuk e ndroj partneri. Me Duartë. Nuk dua asë një dhe dua ty. Se me Duartë në shkoj. Jo, jo, të dua ty. Me Lion e Pitarë. A do bëjmë nëjë provë? Apo do bëjmë mua betë? O, bisha të fillojnë për provët. Po ha, për atë ashtu. Ti atë kanë batur me hatër e. E pëse më kanë batur me hatër mua? Po, se kanë zjedhur muzikën e atil, dhe më kanë zjedhur një loj ala kabaret, kështu që ti do këndosh, do performosh. Po pëse thua që më kanë batur me hatër? Po se unë zditë këndoj. Po të mësoj unë. Jo, unë dhe më mirë ajde kërcenjë, po se paske. E interpretova këtë të ndikë të ndojë. Demonstrojmë dhe njerë këtë gërshërën që bëtë në fund. Ti evidentojmë pak të figurat e vështira, se juve në habitat fare. Ty irë se të ndimon dhe fakti që je kështë si pupull e lete gjitha, lumë si ti sa elegante je. Dhe ma vini dhe njerë këtë muzikën ande nga fundi, do t'a bështë dhe njerë këtë gërshëra i shuaj unë këtë figurën. Do t'i përsëris disa herë këtë figurat, do t'i evidentojmë të të vështira që të bëni sonde se ka disa të rezikshme si këto. Jepi! Mulli ere! Flori! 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 Qyqa Flori! Bravo! U të shmën dhe fare sot era Rusi, së përmbashe me këtë muzikë.
Wow. Kam vendosur që ta shijoj në maksimum, kështu që deri në fund të dancing kështu do më shikoni. Ka dy gjëra që janë alegrie pa diskutueshme në këtë spektakël. Një është muzika rock and roll dhe dy është fytyra e qeshur e Gent Zenelajt. A mërzitesh ndonjëherë ti Gent? Un i dashuroj vitet 60. Un kam lindur në epokën e gabuar. Fatkeqësia më e madhe e Shqipërisë është që si kaloj këto vite sepse ti këndonim këngë për çelikun e ri dhe për bukën e re, po duhet i kishim kalu këto vite të rock and rolli sepse kanë lënë një boshllëk shumë të madh, por o Flor, seriozisht. Un kpus mish kur rrotulloj shallin rreth qafës jot. S'është ka kapur problemi ke me këtë kputjen e mishit, s'është ka kapur një gjë sot. Ore ç'a problemi ke morgan? Nuk e kishte as të thjeshtë. Po s'ka nevojë të shesësh mend kaq shumë që je i fortë morburi dhot. E bëra të vajzën. Kene një gjë për të thënë? Jo, s'kam asgjë për të thënë, megjithatë. Kuptojmë, je i palestruar, po i ke filluar ti hedhësh balerinat i pret pas gjysë ore. Mirë, ç'është e palestrës, ç'është e tempit. E hedh këtu, shkon e kap ke rojet e klanit, a? Hash mund. E nata është figurë e vështira jo, apo jo? Absolutisht po. Figurë e vështira. Po imagjinoja Irsin duke rrotulluar rreth qafës time dhe që mikën kokë. Ja, okay. Janë figura teknike, hyra në profesionin tënd, po këto janë kështu. Nëse janë figura teknike tipike të rock and rollit, jive-it, sepse këtu kisha lëvizje jive-i, do thoja që në të vetme një gjë që çaloj si kërcim ishin lëvizjet e këmbëve që janë tipike jive që duhet të jenë shumë të shpejta, edhe me të thënë ky kërcim të themi e karakterizojnë pikërisht shpejtësia e këmbëve. Megjithatë loja ishte në vendin e duhur, luajtët shumë bukur, interpretuat shumë bukur dhe për mua kjo ka rëndësi publikut, kjo gjë ju përcillet. Emocioni, figura shumë të sakta të realizuara prej teje i dashur. Do të thoja një merit edhe balerinëve se nuk është e thjeshtë që të kenë besim duar tuaja. Faleminderit shumë. Kështu që ishte merindi. Të them që është një numër i realizuar mjaft mirë nga juve. Bravo. Faleminderit shumë. Valbona, u kënaqem me këtë atmosferë? Pa balkona? Ti shalli ke, se kuptoj. Ma bëjnë me shenjë, kur flasin, Valbona më s'folë. E natë se le të flasësh. Mu afron të ndërpresësh, këtheu për para se më kryon emocion. Ajo nuk e ka ide sa gjanë e ka mund. Unë po që mundëm ka qefi që jam afer Valbonës. Në fakt, Flori, unë jam e çuditur. E kisha pritshmërinë, sepse edhe kërcimin e vetë natën e parë juve treguat që jeni të aftë. Ti tregove ti je shumë i aftë edhe me balerinën, edhe me padijeshkat. Por kjo e sot më i kaloi prap pritshmëritë e mia. Edhe më vjen mirë ta them, pastaj energjia e erës moj ersa e lehtje. Fluturon, je kështu si flutur, e lehtë, e lehtë. Unë këtë shpejtësinë e këmbëve nuk e kuptoj, sigurisht atë e kupton Enada. Ah, mendoj që do të them. Që do të shoh? Sa ti, shiko, sa të palestrohet dhe Genti pak, edhe do të vitë të bëj konkurencë, po për momentin është mbrapa me palestrohet. E kemi lënë me Gentin, do të afusim në sfit mas ajash. E kemi lënë sfit, në? Ty mërë. Mua? Por... Falimdej shumë, nuk pranoj. Më falë, si gazetar investigativ e një emisioni, desha të pyes, ku ka përfundu balerini jo të era? Dhe ta shikosh në vazhdim. Mora vesh që ta ka ndru balerini, i pari ku është se dytin e pash që ishte në skenë. Po ndoshta mund të ketë një të tretë natë me tre. Ore filloni kërkoni në përklan ku është balerini tjetër, më hapni top. Hapni kamerat e sigurisë, mos është duki balerin. Moj era çike për balerinin, moj. Era. Asgjë akoma. Do më japësh disa pikë, të lutem? Un. Po. Juria e Çipros. 9 pikë. Faleminderit. Yes. 9 pikë edhe për mua. 9 pikë edhe Nada Hoxha. 10. Faleminderit. Dhe kemi një mesatare më të lartë se e para ardhmë, 9 pikë prek pikë i zini vendin atyre dy bukuroshave që shkëlqejnë.